bet paguj sa dush, oj Lësh, vish bëma vendin që atë. Kushte. Po cilat jere ato kushte? Falë, kam lac. Nesja, kushti parë. Nëni, duhet me qenë i korruptuar. Me gramatik përshkruj. Kushti dytë, cilë jo? Mos me ta mi për poplin tëmë. Edhe kushti tretë, cilë jo? Me nëzit urrejtjen ndaj njëri tjetërit. Në mes poplin shqiptarë, rëthu po. Pa që tre kushtë në t'i plecaj, hajtë bëma fillë, Lësh. A mund lo nesë me dojnë ullin ka rinë këtë dhe mja njës punës? U po për presë, Lësh, kam bëma që t'ku nkryma, prej minut. Hajtë, Lësh. O gome, shkabone, ti do priti pun të mafe. E di ti për pun për gullëshme. Që 7-8 ore e dojnë, ku ke? Shakon hek, shakon hek. Ku punove këta? E punove në aeroport, ka një bravo. Bravo! A di shakon hek? Bravo. Kontrole modhe. Kontrole modhe më pun. Po, i kom kry pun të qysh. E kanë shtëngu. A i blokova alarmat me bibert zi, bibert ku që ma ato? I blokova gjitha i bujna me vakë, po. Bravo. Kjo ndodhej te pasaportet, te kontrola pasaportet. Shumë, shumë. Ure, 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 ure. Ku mërë? Ishen për cili. Po, po. Në aeroport, te kontrola pasaportet me kalibra. Qa bune? E bune këtë trikin 208 mëjshin, ja bune këtë tonë duka pëlej. Bravo. I shkon. Spitz. Emre kune, kuptohet. Dolora, marka, frank... A, marka s'ka më mërë? Nuk ka, sa marka, ku marka? Trullava dhe mu. Ken dolora dhe franka, këtos. Bravo. Ka jelda ato i qita Nero, i përtheba. Bravo. Bravo. Ishin kon disa mërëna ka pas gërdorëm dishka do majica, do breke kështu. Ishin kon firë bës po, ato i hupa. Sa ti kom blet? Ti kom vesh, klak, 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 vesh. Tik, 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 zdu, zdu. Ska në vrej. Mira, sot pas ka punu mirë, bongo, emre i tonë, mi poshim një minut ullu. Bravo! Jo, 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 jo. Kalibra të edin se bongo nuk koritet për pak. Kështë që shako? 2000 euro. Puta, po, për... Bravo! Ku një apënove të? Apënove një tipit. Po, a? Bash 2000 euro i kështë pas pra, fana fanshi. Kalibra, ishin kone dhe 3-4 euro, po. Kujda, moja, këpëti kone 3 euro. Dheba, kifle kalibra, mu rruja. Burruja bukës, ati sa më karo mi pita tipin viktima që nëlerë në qënë këmë najtë. Në qënë? Në qënë këmë najtë, nërë tuk pëjtë viktime. Ka të sartë? Po. Të së herë, ju shova, ju në gjitha, ju dhejmë i mjavë. Që që? U du ta, një bo, pëjtë nishin. Kujtë eka. A më të ha? Vitoh. Nash, a jelë dhe natë kuja heka kryt? A keka kop, keka kop. Nash, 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 nash,